Kryeministri Edi Rama refuzon çdo kërkesë të pedagogëve protestues. Përmes një reagimi në Twitter, ku ka ndërthurur imazhin e Putinit me festën e Halloweenit, kreu i qeverisë ka cilësuar ultimatum të nxitur nga Sali Berisha non grata. Shiksi non gratës pas ka marrë urdhër për t'i dhënë ultimatum qeverisë me grevurie të pedagogëve. Grevurie për rritje rrogash bëjnë vetëm njerëz pa fe e pa dhe, rublaxhinj pa dinë pa imam, foltoregjinj e baltaxhinj që vetëm Shqipërisë e shqiptarëve nuk i shërbejnë. Ndërsa nga Komisioni i Arsimit, ministri Aviskushi deklaroi se nuk do të ketë rritje pagash për te masës 15%. Sipas saj, edhe kjo rritje mund të mos jetë unifikuar, por në varësi të financave dhe performancës së çdo universiteti. Ju thoni, disa universitete e kanë mundësi, disa nuk e kanë. Po pikërisht pra këtë nxitje dhe ligji i arsimit lart, konkurrencën midis universiteteve dhe nxitjen që të rrisin të ardhurat e veta, dhe të ardhurat nuk janë vetëm tarifat e studentëve, të ardhurat janë dhe shërbime ndaj të tretëve, shërbime me konsulencë, me projekte. Politika jonë është që financimi universiteteve të bazohet në performancë. Por më herët, sindikata e pedagogëve u shpreh prerë se rritja e pagës duhet të jetë uniform, në masën 30% për të gjithë pedagogët, stafet ndihmëse dhe stafin administrativ. Rritja sipas tyre nuk duhet vi nga pagesat e studentëve, por nga buxheti i shtetit. Rrogat janë fikse, janë vjetore, dhe si tillë 8% janë të lëvizshme. Në këtë kuptim, ai 8% duhet të ishte ngrënë nga qeveria. Edhe po tishte, me gjithë se unë ne nuk jemi dakord me edhe me 15%. Aqë më tepër e treta është që në këtë 8% nuk e përfshirë stafin ndihmës akademik dhe administrativ. Në orën 16 së mërkurës, sindikata ka paralajmëruar nisjen e grevës urisë, fillimisht nga 10 pedagogë të universiteteve të ndryshme, në një nga auditorët e korpusit.